Kjo është një, shumë thonë, një këngë që është një këngë komerciale, që këta e dunë gjithë, këtë... Pikërisht. Këtë ritmin, kështu. E, me në orën zakonisht, po mendoj, na kena fillu që që një kodë gjatë, po punojmë, po mendoj, kena bu plët demo. E, unë e kom një, shumë thonë, një sistem punës atje që punojmë i gjithë. Kam studion time, po edhe punojmë me disa producenta atjera atje në Kosovë. Këta e kemi bo me Nurtelin e kemi bo atje, edhe qështu kemi bo disa demo. Kjo ishte ajo që mendum që Për shtatë, për të nxjerr tani. Për tregun, po. Oh, okay, tani një pyetje kemi ne si Why Not. Ore, po, si bëre këngë me Nora Istrefin, që Nora këtu e ti këtu? Po, shef që... Po, shef që nuk kena dal kërku, nuk kena dal kërku bashkë. Po, mi këmi Nora, një bukuri, është një... Me këshyrë, me këshyrë, shtë vëllallë, nuk kena shumë diferencë në Po mendoj, fizik? Po fizik, po kur ti vesh taket ato shkon tani aty. Po po. Po edhe un gjithashtu kam i punë ka të dytë. Mirë, tani. Super. E gjëra goca, gjëra goca. Po çfarë do të përshtatë ti ushtraven tokë me njerëz, si erdhë ushtraven tokë se puna që